Po imiton sonte, ministër, qiti po. Shko marë, qiti palet, fllëshoni. Qiti palet ja u kesh bo parkingje, bëne me në repën, 60 euro, më dënu, për një kërë se ku më pagrat, s'kisha ku më pagrat, kisha shku mësafir, s'kisha ku me lanë. 60 euro. Policia... Që si thohe polici, Nal, shkova, me janë i krok të të rrish. Shkova të polici, e shkova aty edhe unë ankova pak. Tha me spiskat, të lidhe si qeni, thash, jo, unë i marrë në venin më të mirë në botë, në policie jam, qysh, po do më më arrestu, unë në mrena jam, në policie. Unë u ankoshe që s'kom parë me pagu të shumë më kajt, a dhe kem shelle se të lidhi. Para me nu, ej, ku jena, ej. A si kish 100 metra aty ku merret droga, aty merret gjithçka, se unë me qëllim e gjitha. Se unë e hera e dytë që hina që 2 vjet, e kanë maru mbi kalimin ku kush syp aty. Aty flejnë, drogerarët, bojnë gjithçka. As kanë mujtë me qiti kamera, as mundin një polic me nejt aty, a? E tash së bonë deputet, a ke mora ofertë tjetër për në parti? E, go. Oferta me e modhe janë botë, edhe që kanë qef këta me kesh përdorë së më këta edhe mu, go, mu më vje kesh, pra pi kalzej, Albin Kurti, pi kalzej. Edhe një mësesh dhe me janë Albini le të ndin Albin Kurti. Firma që i ki sot o Albin Kurti ti, sukur firma Bageri, e firma XX, Lajnë Krasniqe, ki pa i bokseri, dhe e ka firmën me Bagera, e në Skeneraj, dy firma janë në Skeneraj, Drenica, që thonë Albini qenë e flëqan, Drenica kanë morë në autostradi, kanë unë e shkova. As një firmë ka merë në punë mu nuk është e graj Bagerit. Faleminderit për politike dhe për shtyne flëshana, su kështë qiftin e Luigjit, që e kanë dëmtu 800.000 euro e harashik nej, ma kanë qitë helmin, më kanë helmu para 3 mujve, e kom kalzu të ti, më kanë helmu. E çka dishte me thonë për Albinin për Bagera? Jo, tash ti apshe se hina në tim tjetër. Albin Kurti ju jep që ty në X firma Bageri, jo firma Bagera, po firma Bageri. Çka ju jep? Jem konë të punu në firmën Bageri, unë e një më natë. E çka ju jep? Më kanë thirë, Se pedisha po lipti. Halo, halo, tha mu le më në punë, një më e natë. Pse tha ka të më ardhë Albini me bo kontrol, një më e natë. Firma Bageri, që ku i Ferizajt, me gjithë vlla që i kanë firmat e ti. Preti është interesanta. Unë e Bageri është i punu, im shku edhe dhe zatritat. Ta mon vishë dhe zëndrita, prrr, kishë po punu, im shkoj Albini dhe në pëdi, u këthëj, thanë, lene punën, shkoj Albini, u këj. Po të mi kalzu Albinit, kajt manipulim është rrugë t'i ki kajt me 10, si i kanë mush, aty kontrabandista janë kajt, komplet. Dy firma Drenicës që janë të lidhur me bokserin Luan Krasniqin. Jem ka shkoj se kur po kaj më marrë në punë kush nuk merr bagaj. Mos fal çka mund se tana kur po të kërcënojnë mos thuj se kum ditë. Kur po më kërcënojnë. Ta e budallok e tyni më më kërcënu mu me më helmu gjëna. A di pse? Se unë nuk des pa mrash që kish kryu o burr. Prej me kom vëllaj, pa mrash që kish kryu e keni problem me myt mu. Se që është Zoti ka thonë, prej me kom. Këta ishin magar, që shbi gjetë jetë helm. Unë se piju e se s'më makoj, ke. Më lanë, më kanë, gati më kanë E po si se hongër flinë e gjyshës. Qysh? E po si s'guxeshe me hongër flinë, Po s'guxoj me hongër se më marova tu helmu burr, po më qesin helm burr. E deshta më thonë. Politika mu më ka shkatru ma shumë ti. Këta si bojnë zarore, këta si bojnë zarore, këta shpia, një qesë me gjithë i kena qitë helm. Këta s'ma kanë lonë, ngo, unë e du Ramushin, apet fola pak për to, po mas që është më pyti politika, o Ramush Haradini, po dhe unë e du mërnu, edhe unë e kom neon, edhe unë e kom grua thmi. Qa me po? Më më një më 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 shtin punë më vlla për izat zotit. Edhe Albin Kurti, ligjin në hamam me Litek, Litek veteran të rreshëm. Ku keni Luigi, deputet? Unë e kom këshije me to ma shumë të du, po pëtjava. Pse ti Luigi, nuk më vjen një natë pse deputet, ti bo nëse një me o djali mirë i meqëm. Po veteran i rreshëm, shkollë s'ka të krymi shkejt, i lajzi une. E shka do me bo, tash se këshe vesh mirë, bura, a je, Qysh? A je kandidat për deputet a si, ta di? Nuk jam kandidat se se pranova ofertën, se s'mi dha 1000 euro, aj. A, kontratën që e në shkryt diçka po unë? Ja, s'mi dha 1000, a? Kontratën që e në Ja, shkryt? e shkym, tani i tha se ma dha numrin 10, faleminderit për ti, po s'po ka konë kësmet. Numri 10 ta dha? Po, edhe 10 që në marojtën ma dhanë, po nuk jo shet as ati as mu. Se unë i pa shkollë, u do ke me këj shkollë, a i tha ta jepi shkollës, s'ka problem. Pra, kë ka ish gënjim si te, Albert? Ja, unë se më zhgënjim. Ja, asën sa më zhgënjim. Unë në vend se mu vish ka pa jep, Albert më ma dhanë mu këta, më mlon me punu, Mja unë separacion më mlon me punu, kështu si vjen keq se ta mora shumë gatë, ta mora Ja, drejtë. vesh pak se Ja, se kena edhe një musafir shumë special. po. Fole për kompanin Bagere. Ata sigurisht e shohin këtë emision. Po e shohin edhe nuk është. Jon, jon, edhe shumë tjera kompani. Po, po, po. Me emna, e din Albini të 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 Bujar Shabani të. Po, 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 të Bujar. E përshëndes shumë edhe. Vallai, unë.